minha mamá é Florian Lamtjes. Floriani, po ban 2 vjet që u tret në varr. Quni im ka qenë një djalë e ladron gjithë lagja. Ka qenë një djalë me sejder. Këtu kanë shflori. Kam qenë në Itali, më kanë nxjerrë atje. Ishin të dy çunat. Të nxjerrë me mamin, ta kemi kujtim, se mamin e kemi smuna sot sa nesër. Florin ka qenë Florë me halë, ka qenë një mirë gjithë botës. Jo se kam fëmiju për njerë gjithë Italia, gjithë njerëzit. Florian Lamçia, një person i jetuar për dy plagosje në Elbasan dhe i dënuar më parë është vrarë mëngjesin e së enës. Se fillimisht e nisi nga lokali Sokolit, aty ke turizmi. Pastaj kishin provdu ke piazza del Sole, që gjuhete. Po të n'kisht ardhe e goca, atë natë, në orën 2, se në orën 2 e ka qenë këtu. E ne lutëm në telefon. Qofte e quni, qofte e goca, ti kishit e dashë me kjo indirë, vishin ke unë i kishit fëtu për atë natë. Me vërtet e imash një dy netë të mrena, po do dilëshin për atë. Edhe s'do kështë në nëfë kjo që nëhovi. Mas dy ditës e merë këj kollë dhe qëktari që që kam telefon. Na merë neve telefon, i natë, atë natë ishtë da vritëshin. Edhe thot, o lale i thot, tim shoqi, njemi qik numri në telefonit, Florianit. Këj thot, unë nuk e di, thot, nuk e kam, thot. Ta nxjerr nana, i them unë. Mban ta nxjerri unë, sepse ne kishim besim se ai ishte vllai i çunit, shkoshin shumë. Kushërini im, ishte dhe shok tjetër. Ishim të tre. Thash, nuk e nxjerr dot nana numrin, thash. Nuk la shumë ta nxjerri. Stoja që pinte, nuk e nxjerri unë me nana dot. Se rrishin pije. Ky nuk ka fal me çunin para 5 vjetëve. Po qunin e kam vra në orën 5 mjezit, ishe ora 9 të darkës, ku morëm ta. Po? Ky vjen qunin tjetër, merë nusën me gjithë gocën, i thot, im shoq, o e Indri thot, tuk tu thot, ato nuk shkojnë bashkë, thot. Ami së shok janë dhe lezër, janë thaj. Babi i tha, mos o mërzit, thot. Flori ku ishtë? A ti e në ata, po pishin. Po mi pse kërkoj numrin e Florit? Para se ti këtë Flori e kërkoj numrin, pasaj kështë gjithë numrin. Dhe Flori shkoj? Po, i gëm Flori atje, Flori kishtë e pi, edhe këto pin. Ky kushërini, ky qelbani, ku ky gan hajdari, i thot saj gocës. Kush është që gan? Ky Adriana, hajdari. I thot saj gocës që donë të Flori. I thot të vrasë ty, thot apo të vrasë atë. Flori ishte në banjët. Për ishe i demë? Ishe i demë, maj nane. Tapë. Kushe u vasën? Ajo goca, që ishte me Flori. Flori thot, ik i thot kësaj. Edhe ati shoku det thot, ik thuj e Indri, dvit mari, thot. Më datë 26.8.2020, rezulton të jetë pyetur si person që tregon rrethana të hetimit, shtetasi Misto Baholi, vëllai i viktimës. Ai ka dëshmuar se ka dieni për rrethana dhe se do të dorëzoj sende që lidhen me faktin penal, duke treguar se ditën e ngjarjes i ka kërkuar numrin e viktimës, një gruaj e quajtur Mira Bebi, dhe se i ka thënë se numrin e vëllait e kërkon të Alion Sejdini, kunati të pandehurit Sokol Sanxhaktari, duke shtuar se në dienin e ti, kishte vite që vllai i ti nuk shoqëroi me djalin dhe dhëndrin e Qazim Sejdinit,
Matej, ai tregon se ka shkuar në shtëpi dhe i ka treguar vllajt se numrin e tij të telefonit e ka kërkuar Aldion Sejdini dhe se vllai ishte në gjumë. Dëshmia vjon të nesërmen, rreth orës 5, ka ardhur në banesën e tij, Endri Bako, dhe i ka thënë se Florin e ka lënë tek bar pjaca dhe se po e qëllonte Sokoli me dy të tjerë dhe se i duket se ka vdekur. Ai tregon se ka shkuar bashkë me Endri Bakun me makinën e tij tek lokali dhe ka parë shirita policie, ku ka parë se vllajin e tij po e çonin në morg. Ai ka treguar se Endri Baku i ka thënë se Flori ka qelluar lart me armë dhe se ka qelluar edhe Sokoli më tej. Dhe se pasi Flori qelloi herën e dytë, situata u acarua. Ai tregon se i është thënë nga Endri Baku se Adriano Hajdari i ka thënë Florit se nuk bëri mirë që gjuajti dhe se Flori e ka kuptuar se situata është acaruar dhe se i ka dhënë telefonin Endri Bakut dhe i ka thënë që ti iki se mbas e vinin e ta ndimonin. Ai tregon se më tej Endri Baku është çuar dhe se ka parë që Florin po e godisnin derisa ka shkuar tek shtëpia e tij. Unë mësova që 6:30 njëzit. Njëzit? Isha këtë gjukata vjetër, po ija për punë, në kamë, se punë e këtë spitali, lulishtarë. Dhe vjen një shoqe punë, se e ka dalë pensionin, e. Në të s'ku për ikën, ta shumë punë, s'kisha pause, s'kisha edhe në kafe, se njës zakonisht që vim pim në i kafe, në gjatë, se dalim punë. Ku për ikën, thëmë, ta shumë punë, qarë punë e shkretë, po i kërëgullu a shpinë, thëmë, pëse me që ka baba ki, kanë vratë djallin. Ashtë ke kirurgia, kështë që qenë të një tërejtë. No, si ishë venë, më nësi këtu, si që ka prindë shkretë. Mora në telefon qunin, a ishtë atje ke morgu. Morë në që të vërteta? Cilin? Endri, qunin e mafë. E vërteta babi, dhe. Ma nëllë kjo gjafa, pa bau i fortë. Mu po më vinë e marë, unë zdi e gjanorë, nanë, hajde se erdi shoku të qunit i ati, hajde të se është vra Flori, thë ka bë aksident. Që ka bë aksident, a vrap di quni, jo, thë nuk ka vdek, thë pa në spital, thë hajde se do i vejmë atje. Me marin makinë, kur ndalojnë tuk e kjo rruga, thëmë, po ti thë janë spital? Jo, jo, anë ke shpia, thë, do të abim ke shpia. Kur shak motrën time që delë, dela ty për jashtë, e ziza qunit, fillova pasaj me doktore, me gjitha nuk me imena si gjatë që më këmë bërë. E kam vra Adrian Hajdari me Kolca Gjaktari. U habila, për këte Adrianën në herë, se tishe, se unë kam pi, e kam hanë kam pi me këte kërkërinë e kësaj. Ka fletje shkërinë, ka hanë ka pi. Anë lanë, shplanë. Po të kisha qëllu unë, në vend të ti, unë do kisha të dekë në unë, po të vriqin e zemë Adrianën. Po i buk shkallëbër, i buk nëkën, këtë i gjanën, i buk i për mësër gji i buke. Që ishe me anë gjafu në vetëj. Dhe i nazin e kam ma shumë atë se sa me tjerët, ma shumë atë. Sepse me këte Sokolin me vërte shko dhe qunin, po nëse shikja do të me se e një vje kërë qishte. Kush ishte? I rrugë ka që rrugë. Kriminal, që ka vërë shumë vetën Elbasan. Në datën 29 korrik 2022, kam qenë me Florin gjithë ditën, jemi ngritur nga gjumi rreth orës 3:30 dhe Flori pashë në telefoni kishte marrë Sokolsën Gjaktari. Nga ora 3:35, Sokolsën Gjaktari e mori prapë në telefon, në përmjet numërit të telefonit 069-38-29-29-1 dhe i thot hajde këtu të krokali, të këturizmi. Direkt me makinën e Florit, Ford Fiesta, kemi vajtur tek lokali Sokolit, një kiosk afër turizmit në Elbasan. Tek lokali kemi gjetur duke pirë birra Sokolsën Gjaktarin dhe Adriano Hajdarin, Bes Nikola dhe Julian Lanqën. Nuk kam dje njëse përse Sokoli e thiri Florin, unë e dija që kishin shumë kohë që nuk rrinin më bashkë. Besoj se ata kishin kohë që po rrinin në lokal, duke pirë, pasi u takuam, u ullëm aty, bashkë me ta. Flori kërkoj limonat në fillim, për Sokoli i tha jo, pi birë, qa limonate, dhe fillimish Flori piu bira, pasta njëri nga djemt, aty, Julian Lamqa i ku diku, mori mal, kokain besoj, pas e kërkoj Sokoli. Malin e pinte vetëm Sokoli, Flori dhe Adriana, ose ndryshe gani.
Mallin e pinin të dy bashk, diku në një ambient pas banjës, si ndarje. Pak më vonë atyre dhe shtetasi Mehmet Muça, ose e njohur si Lashi. Unë kam pirë një birë dhe një lëngë, pasi nuk pirë alkohol. Ma më nga sponde Bes Nikola, që pse spiti alkohol, për Sokoli thoshte që shkemi të. S'kemi punë me këtë, e kemi me Florin. Jemi larguar nga kioska rrethore 8:30, të gjithë bashk pasi po bëhej zhurmë aty, dhe Sokoli tha hajde ikim këtej. Sokoli e vendosi që do shkonte tek bar Piazza, aty afër dhe me vete morën dhe pijet alkoolike, si whisky, tequila dhe birra. Jemi ulur tek tavolina afër lodrave, ku s'kishin persona të tjerë afër, dhe jashtë nuk ishte klientë të tjerë. Aty kam vazhduar të pim prap Flori me gjithë Sokolin dhe Adrianon, tre të tjerë dhe unë nuk pinim asgjë, por thjesht ndronim aty. Aty biseda është nxehur, mbas edhe nga pija, dhe shtetasi Bes Nikola dhe Adriano po ngatronin muhabetin me kunja, muhabet kot që bënin nga pija më tepër. Unë rria jashtë muhabetit pasi nuk më fliste njëri, se dhe nuk njëja dhe nuk kuptoja se çfarë kishim me njëri tjetrin. Rrethorës 10:30, Flori në nerva e sipër ka nxjerr pistoletën e tij që mbante në çantë, një armë pistolete tip TT, dhe ka qelluar lart në tavan të lokalit dy herë. Ndërkohë ka qelluar dhe Sokolin Sanxhaktari, me një herë dhe ai në tavan, vetëm një herë. Arma e Sokolit ishte një Glock, e cila ishte me dy plasje. Me njëherë nga lokali dolën të gjithë, si kamarierët, dhe s'mbaj mend të kishte klientë të tjerë aty. Me sa mbaj mend që brenda lokalit kur qelluan nga Flori dhe Sokoli ishin dy kamarierë, të cilët nuk i njoh, dhe djali i pronarit, i cili dhe ai iku. Nuk ka ardhur njëri, pasi është qelluar me armë dhe Sokoli dhe Flori kanë vajtur në banjën e lokalit, dhe kanë pirë madh, bashkë me Adrianon, dhe janë qetësuar për momentin. Kanë vazhduar prapë të pinë alkool, me sa mbaj mend tequila, lekët i paguante Flori. Sokoli ka urdhëruar këtë Lashin që të blinde pije diku jashtë në një tabakino. Mallin, kokainën, e blinde Meti me Julin, nuk e di se ku e merrnin. Rreth 30 minuta më vonë, Flori ka qelluar përsëri me armë, këtë radhë në drejtim të xhamit të lokalit, nga drejtimi i bulevardit. Xhami i lokalit nuk është thyer, por vetëm është hapur një vrim. Këtë radhë aty ishim ne të gjithë, përveç kamarierëve dhe pronarit të lokalit, që ikën të gjithë kur qellua herën e parë. Aty ka qenë pranishëm vetëm roja i lokalit. Sokoli u nervozua shumë kur qelloi herën e dytë dhe bërtiste. Sqaroi se Flori qelloi me armë në çantë, pa nxjerr fare armën nga andej, dhe për faktin se ishte shumë i rënduar nga pija, ndërsa Sokoli ishte në gjendje më të mirë dhe fliste normal dhe pa luhatje. Përsëri dhe pasi u qellua, nuk erdhi asnjëri. Ka vazhduar përsëri biseda mes tyre pasi u shqetësuan duke marrë mall në banjo, aty dhe Flori në provokonte Adriano, duke i thënë pse gjuajte. Aty filloi të acaroj biseda mes Florit dhe Adrianos, ndërsa Sokoli filloi të më zgjonte mua me shpulla nga koka. Mendoj se e bënte për të ngasmuar Florin e të acaroj. Flori i tha që lëre, çka ke me atë, ai është me mua. Mbaj mend që Sokoli i tha Florit që ta bëjmë si sherifat, të dalim në cep e të qellojmë njëri tjetrin. Besoj se nga ora 1 e natës, Meti pa në televizor për një ngjarje që kishte ndodhur në Elbasan. Vrasje besoj. Sokoli i tha merrni armët tona dhe ik më një herë. Dhe fshi. Sërës e Sokolia kishte marrë armë Florit, që pasi qelloi herën e dytë. Meti mori dy pistoleta dhe iku, dhe u rikthye pas 20 minutash. Rreth orës 4 të mëngjesit, mua Flori më ka thënë që merr telefonin tim dhe ti ik shpejt që këtej, duke më bërtitur, besoj që të njoftoja Rob TV. Pak më parë më kishte thënë që shkruaj Endritit, vëllait të vet, që jam këtu. Besoj ka kuptuar që kishte ngjecur kesh. Unë i rash në telefonin Endritit, i cili nuk e ka dëgjuar. Unë kam marrë telefonin e Florit në dorë dhe u nisa për të dalë. Sokos të nxaktari më thoshtë rri këtu, ullu aty. Unë kam dalë në lokali duke lënë të gjithë, përveç Bes Nikolës, i cili iku u shukur qëllua herën e dytë. Kam dalë dhe kam qëndruar jashtë nga lulishtja për disa minuta, dhe kur dola situata ishte e qetë, dhe pa kohë pas i dola. Kur përqëndruar të lulishtja dëgjova një shumë të madhe, si përplasje dhe vurare që Flori ishte shtiri në tokë, dhe Sokoli si tërbuar e shëllonte me diçka që nuk mund ta shija. Unë nuk isha mundësi ta ndihmoja pasi isha i vetëm. Menjëherë pasi pashë që përgodiste Sokoli, kam iku me vrap për të njoftuar Endritin, vllajin e Florit, që i thash Adia dhe i dhash dhe telefonin e Florit. Çfarë lidh djalin tuaj me Sokol Sanxhaktarin? Unë kam qenë ke shoqja ime që kishte dyqan, kisha shoqe pija kafe aty. Kur ngjoj unë se Florit i thoshin çar. O, nuk i thoshin Flori për qartë, si me faktikisht Flori e kishe qartë syon, që të vondin. Edhe e operova dhe nuk shqipte me atë syon. U thashin, zisa me Diana i thash, kush për i thërret qunit, thash. Kur kam ik nana me vrap, se ishe e qiklarë, si këtu gjë stacionit trenit, shafu një makinë luksoze.
doli ky shnoshi, thash unë trema, qa do ti me quni ti mi thash unë, tit, po unë kam shak, tha. Kush ishte kjo? Koli pra, koli, dhamë dhe qazim se dinit, erdi për shmet, se ati rishim ne. Qa do ti thash unë trema, po ti qdo me quni ti, thash ti qike jale me djali, quni im thash unë, i vogël, 9 vjeç, qëneti me këte thash unë, për shpirtin ati që kam kevori, 9 vjeç, qda ti thash, po unë kam shak, po që shak ti thash ti qike 25 vjeç me name thash, që shek e shak ti me këte? Thash më gjak tu, doli cune e njoj, ishte në gjumë. Oj ma, linë me linë, tha sa në koli, tha shoku im, tha, i qazim që i dini, tha, dhandri, tha. Unë kësha zi 3-4 kokra vesa, na dy këtit, dy këtit. Si ishte hesëll dhe ikte, mori makinë qune kë. Thash më gjëmë anën, qafsh në anën ta dhe thash, mos ma fut flori me në i rrugë shu, thash. Ja, për atë zët. Jo, minë anë, tha, unë e kam shak, tha. Atë natë ma është përshkruaj, pëse që këmë ragu kishe? Atë natë, në edhe ishim shpishte, nusja, në quni, Endri, gruja, edhe unë, po bashkë më nejtën për drejka, do. Nejtën dhe në orë kada, erdi Endri, pëse mori nusën. Kur dolin për jashtë këtë fusha, i thash më gja Endri, thash, a i shu, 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 me pilani, me pilani, me pilani, me Sokolin, me Adrianën, me... Këta e lamë që qenë këtë dy tjerë si dole, se unë nuk du t'i një farë, asë një fazurë. A i ke kushëri? Jo? Ja, asë t'i e ke farë, si pisë. A i një gjatë? Nuk i një farë, asë t'jatë nësë janë, një fazë t'ama. Edhe i thashë, nuk më pëlqenë, thashë, se unë ma për para, i bërtisje kësaj, se unë nuk i pranoja shok të qune, quna dhe. S'ki isha qepë. Nuk donë. Shë është një atë e për t'ha kokën. Unë kam përnu në tërtore, kas kam përnu, e kam pas pi alkoholin dhe e pi. Po, kërë shikoj njëri që fillon dhe gasmon pije, unë largohëm, iki, nuk rri, s'kam qepë. Po, do plasin e shërë, ne i gjahë, se alkoholi atë puka, ladhjën zirë ladhën. Ne se mos e zjasë më bëjt një bërtisë e gjithë më më shakë, mos më qasë, që unë ashtë bëjt, po që atë bajnë atë e bëjt, po që do, më bëjt, që du unë atë që unë atë. Flori tim a i e ka majtë ushtarë, kriminelle është a i, jo Flori. Që përdoj thot ushtarë? Do ushtarë e mantë e mrapa, ik rifte, rifate, rifte. Për logarit të? Të këtit. Pa, të kujt? Kolit. Dhe Andri që azim se i dinit. Mi për Flori u rritë, kuptonte, jo da përmend që kema te. U rritë, kuptonte, u baj zgjuar. Mahesh, ik u punoj në Itali, u largu nga ky. Atë ditë i thash shendit, a me batë dhe i thash nga si bë me rakë, se me shokë, a edhe unë të lejta gjumë në atë. Po kishe me rakë se mos kishte në ishar? Pa ato bjetë përdoqin në narkotike, ajo ku nuk të qëmë. A i më mësoj qënë e më? Ajo vretën e vlajnë e vetë. Ne. Nuk për të gjojnë me që për batë. Edhe ne për shofin për të gjojnë, se ne i një rritë sistem tjetër. Nuk ekzistoshim të gjana në ato. Po djali tuaj, kush jam se lëndë nërgëtë? A i jam soj, Sokoli. A i kishte pare, se qazimi ishte në komitet, pare me thas. A i e mante me lek. A i. Dhe kur operu, a i pagoj lekët këtë doktori. Ishte me vetë malë. 400.000 lek Sokoli me gjithë qazimin. Për kë? Punë fare për Florin që operu dhe zhvit në apandesiti. Ku erdi funi funit, a i e vrau. Një Florin banjë, thë, më tha nga Hajdari, nga një Hajdari që... Adriano Hajdari. Adriano Hajdari ta vrasë ty, unë tha, po të vrasë atë që është në banjë, thë. Po mi konflikt, pse kishte lindë konflikti? Nuk pas gja, thë, jo, ka thë, në unika, thë, nuk pas gja. A kishin debatuar me Florin ata? Ja, ato dolen Florin zorin e Facebook ato të tre. Atë na? Po, ky Sokoli e shtyp Florin këshu, ta veshër e ke fotografie si me ile këshu, e shtyp qëni, qëni me drejt i shkreti. E shtyp kjo kësho. Nga këqyria i jashme u konstatuan plak të shumta në fytyrë, thyrje të kockave të hundës dhe të dy orbitave, si dhe hematom. Në këqyrien e brëndshme u konstatuan thyrje të fletës së kockës, krista galli dhe lamina kribrosa në bazën e kokës, qarje arterjes dhe venës brankiale. Eksperti ka konkluduar se këto dëmtime janë shkaktuar me mjet prerës, siç mund të jetë dhe xhami. Në momentin e këqyrjes së jashtme ku foma mban të veshura, vetëm një pal bokse të lagura në gjak, dhe se fytyra dhe gjymtyrët e poshtme janë të mbuluara me gjak të thatë. Në anën e majtë të ballit vërehet një plagë e thellë deri në kockë me përmasa 3.5 cm
me 0.5 cm. Po në anën e majtë të ballit, vjon eksperimentimi pak më poshtë i plagës së mësipërme. Vërehet një plagë tjetër në formë S-je, të shtrirë me përmasa 2 cm me 0.5 cm. Në fillimin e vetullës së majtë, vërehet një plagë tjetër me buzë të rregullta, në formë T-je të shtrirë, me përmasa 4 cm me 1.5 cm. Mbi vetullën e dytë, është konstatuar një plagë në formë Y-je të shtrirë, me përmasa 2 me 1 cm, dhe sipërsaj, një plagë tjetër më e vogël, në kurrizin e undës së viktimës, në pjesën e sipërme, është konstatuar një plagë me buzë të çrregullta, me ekspozim të indit kockor me përmasa 2 me 1 cm. Plagë të tjera vërehen pranë syrit të majtë dhe në mezin e buzës së sipërme, dhe një dërmishtje poshtë syrit të djathtë. Shkaku i vdekjes së Florian Lamçes ka qenë shoku traumatik hemoragjik. Pas ekzaminimit toksikologjik, u vëre dhe prania e alkoolit dhe të metaboliteve të kanabisativa në gjakun e viktimës. Adriano Hajdari, çfarë keni? Unë e kam cunin e cunit tezës. Një rrugaç i qelbani që ka vrarë në Itali një zezak, mu vinte keq se një shoku aty po ban 18 vjet burg në Itali. Belonja, çaj thua? Sta dhunë, e morën tunel. E morën këtu? Edhe na tregoi ky tha baba, do të çojmë burg këtu se po qysh e vrau ai vllajën e vet, kushërinën e vet, tu e di që i kishë shok të tre çunat. Hante, pinte, flinte ke unë, lahe, shplashe, ama ati të vinte, flinte, rinte, të motrat. Si s'pa të turbë i, a i me gjithmen e ka im gan hajdari, që i gjyshit vetë, pa i nuk i në gjanë gjyshit vetë, se gjyshit atit ka qenë një zotë mi, një buri mirë, halat e gjajet atit, kanë qenë njërës drejtora, njërës me kokë, a janë shrugaqë, a i nuk është quni tezës tim, a i nuk është, a i ordiner, një zhulës, një hajdut, një kriminel, që vret njërës, paguat me pare, a paguat me pare. Pra si me pages tonë, nga i dini ju? E dim se kemi marrë vesh, ku gjinte lekut e nuk përnon të, ku gjinte lekut e? Në trupin e Sokol Sanxhaktari tu konstatuan ngërvishtje, dërmishtje dhe ekimoza. Më konkretisht, dy ekimoza po shpatullës së djathtë, ekimoza në pjesën e pasme të supit të majtë, gërvishtja në nivel artikulacionit të gishtit të katërt të dorës së majtë, gërvishtja në gishtin tregues të dorës së majtë, gërvishtja me ngjyrësi të kuqe në pjesën e kurrizit të gishtit të tretë të dorës së majtë. Dëmtimet e mësipërme hyjnë në kategorinë atyre dëmtimeve të cilat kanë sjellë përpasoj humbjen e përkohshme të aftësive për punë në 9 ditë. Nga kyçja fizike të pandehurit tjetër, Adriano Hajdaraj vërehen vetëm gërvishtje të lehta në ngjyrën e kuqerim në pjesën e brylave. Dëmtime të tjera nuk konstatohen. Ka akuzon si të përfshirë? Kolin, ganin, dy tjerët, atë të lamçës që dolën, dy muj burg ban, dy vjetë, si i nxorri këtë qeveria me dy vjetë burg, të vrasë që njëria i qirë. Po, mësoni, gan Hajdari, po... Qim gjithë vetëm i nane pejë. Më falë, media e njefë si Adriano Hajdari. Po, Adriano Hajdari. Po ka ndryshu e emrin? Ja, gani që uqin gjyshin. Pa, i nuk i vjen gjyshit, ke maja thonit gjyshit dhe. I bu në emrin e gjyshit, që mos e gëzoft e brafshin rrugëve, e brafshin të tjere, t'jo qunat e mi. Marta gëzoti, Allahu! Policia gjyqësore ka marrë në pyetje Anesti Grekun, i cili është roja i lokalit ku ka ndodhur ngjarja, i cili ka qenë prezent në vend ngjarje, për gjatë kohës që ka ndodhur fakti penal, objekt procedimi. Fillimisht ai është pyetur me cilësinë e personit, i cili ka dijeni për faktin penal më datë 30 korrik 2020, ora 9, pak orë pas vdekjes së viktimës. Anesti Greku, në deklarimet e dhëna pak orë pas ngjarjes penale, ka treguar se më pas aty kanë ngelur 3 persona të tjerë, të cilët debatonin dhe ofendonin me zë të lartë. Ai tregon se diku rreth orës 4, ka dëgjuar të thyheshin xhama dhe ka parë dy persona duke u konfliktuar fizikisht me njëri tjetrin, ndërsa i treti mundohej t'i ndante. Ai ka deklaruar se nuk ka ndërhyrë, por i ka parë nga larg, në një distancë rreth 15 metra, duke sqaruar se konflikti ka zgjatur rreth 15 minuta. Ai ka deklaruar se gjatë konfliktit, njëri nga personat ka dalë jashtë, duke ikur me vrap, ndërsa tjetri e ka ndjekur prapa nga këndi i lojrave, ku janë goditur me njëri tjetrin. Ai vijon deklarimin se më pas janë kthyer, duke u futur përsëri në lokal, duke u goditur me njëri tjetrin. Dëshmitari tregon se në këtë kohë ka dëgjuar një thyerje të xhamit të vetratës dhe po ashtu ka dëgjuar që është thyer një karike. Dëshmitari ka deklaruar se gjatë konfliktit ka vënë re që vetëm dy persona janë goditur me njëri tjetrin dhe se i treti që ka qenë me ta, me aq sa ka parë, u shmunduar t'i ndante. Ai tregon se ka njoftuar policinë dhe ambulancën dhe se pasi ka ardhur policia, rreth 5 minuta pasi ai e ka njoftuar,
ka parë që njëri nga personat ishte shtrirë në tapetin jashtë i gjakosur, ndërsa personi tjetër që konfliktua ishte aty, edhe ky i gjakosur bashkë me personin e tretë. A ka qenë djali juaj vrasës me pagesë? Kur? Kur? Pa bukeni, nana! Tani themi vërtetën tani. Ja, kur? Kur? Dhe ka qenë krau i djathit Sokolca Nxhaktari? Nana, ai pranë u nda nga ai sepse ai don ta fuzë çunin rrugë keqe. A ka bër vrasje? Ja, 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 kur? Ja, ja. Në ndavitë policia s'i bëti se bë vrasje, nana. S'u ka treguar djali apo jeni të bindur se s'ka? Jeni të bindur se policia nuk ka ardhur që ka vrarë për shkakun? Në vërtetë jam tre. Nana, kriminal ka qenë ai, edhe kanë Hajdari ka paguaj. Ja, aktivitet kriminal, jo vrasje. Ja, hiri nga vrasje. Ja, a ka bërë? Ja, ka. Rrafje, trafik droge. Ka, ka bërë. Ka bërë. Si çuna të rinë anë. Ama Flori nuk ka vrarë njëri. Ka qenë besnik i shokëve, i ka dashur me zemër, i ka majtë shokët. Çu nuk e urtë vetëm me bashkë. Nuk e urtë vetëm. O imagjë na thoshe. Biles, biles i bërtisë çunave, mos e luaj, mos e vriti thoshe. Po ne këtë në linë, linë mos e luaj. Ja, kam gjuvet. Linë mos e luaj kam. Ishte i vritur. Ishte nuk ishte zemër të keqe. Flori, ama ishte në vrit. Ka bër plagosi. Ku ka ardhur në Itali, çuni po vinte, ky thot, "E çfarë erdhe? Ky Lazarende." Po i kërëm opë që ka malët e mija, tha. Kuj kishtë ma një blak, edhe kur këthen kokën Flori kësho, a i për i silë të Florit në mrapa. Si shakë hanë Flori? Përse? Pa hanë përse? E në Flori e plagoci, po e ta diste. Kur nuk ka vra Flori njëri. Ja, pyqë që ndush, hapi dosjet, Flori s'ka vdek njëri. Si që vdicën këta. Këto kënë turp që e vranë vlajnë e vetë, shokun e vetë. Hangën bukun, kanë flejtë këtë Flori, edhe vranë Flori. Ka vdek ai. E di unë që ka vdek, a i vdish vet, e pe, ndigjo këtu. E kena vra me sendet forta, shife këtu i minut. A i futi dorën një gjujt i gjamit. A i a? Po, a gjami a thyër e vla. Harova ti them i ke bani ekspertimin e gjamit. Dhe u qa damari e ty. Nxori gjakun a i u... Pastaj pa me një rëshkiti dhe ra me kokë. Kur dola jashtë që mora bluzën tate. E, bravo. Ne do i bëjmë ja 2 muaj burg, s'kemi qa bëjmë. Mos e rujtë rapin. Normal, ej, kjo është gjendja. Ha, e dëgjove gjendjen? Qa është ba? Mos prek goj. E di. E meritonte, ha? E meritonte, ha? Qa i bana unë ati? Asgjë. Asgjë, ha? Nese, asnjanit vet në bot. Urt, Lali. Gjithmon kjo a mua beti. Ira gjamit. Ira gjamit? Nuk e diskutojmë ne, vla. Po mirë, ka vdek që dijem e një fjallë, ha? Po, po. Kur hyet e lokali aty, a ka kamera? Kalojmë braba, nuk e di. Po kamarier, kishte aty? E... As një, s'kishte njëri tjetër, as kamarira, as gjas kishte. A i quni nuk e di ku iku ai. Kush? A i toni, se nga iku andej ai, se pash më. A doli që iku për jashta, a nejti aty, erdi me levat. Jo, burë, se kam përdorë më atët parën. E pa a i që gjujti gjamin a i. Duhet mush menja dhe endrit. Të vërtetën gjamit i ra, mrapa. Që të vija ti në gjysh dhe të thotë, ore, e kam kushëri. Po, ore. E kupton? Po ti, pse si the? Po une kam kushëri atër ti. Si theti, unë kam kushëri orë babë, thuaj. Ky tjetëri e ka shok të ngusht. Më kupton që ta bëjmë në gjyqë. Ti endrit se di plak, si a kam besën fare. O, ropë, po se erdi, ne doja qojmë a berin. Dhe i thash ati besës dy herë, ike me gjitha të në aprishi. Thash se e more ti e babë. Po a i më tha, vla. A i të tha mere. E po ti themi ne që shërafëm ne atë, a ishte me pistolet me vete ti themi. Ja kushtiu këtu, dhe i thot dhe qimi. Mere qimin dëshmitar. Ishte me pistolet me thik me vete. Ja ku e ke brimën që ka shti këtu. Qyshe rafëm ne këtë njeri, ha? Ne me gura i me pistolet. Po do thot a i ku e ka o bab? Ku dim gjane ku e ka? Aty ku e morën, kur doli me vete e ka pas. Ose kontroloni aty, më kupton? Apo nuk do e bëjmë fare këtë muhabetin? Se thot e keni marë, thot dhe... Thuaj unë Sokoli nuk e njo, ashtu thuaj. Po mos ashtu telefonin ata. Po ju ishtë afër me njëri tjetrin? Po a i, jo, a i shife qapati a i. A i theu dorën, i ra debules dhe nga debules a i ra koka tek qa ishte ajo. Tek kjo, i ra aty, ra në tokë, me ta parë unë i oqa bluzën ati shokut. Se olla kur ishtë akoma sot a i, ja lidha mas dorës, ati quni dhe erdha direkt e të ty. Të thash ambulancën ose në i gja, thash unë që të marim policin. Ambulancën po,
Njoftoi ky përpara, ai kalimtar ishte vetë ke Hoxha. Pastaj unë mora me radh. S'ka problem. Unë doja vetëm që ti thuash këto llafe që të kam thënë. Oh, kush jo ishte pantallona ti apo ai? Se unë nuk i mbaj mend mirë me një fjalë. Hë? Pantallona them, bluzën atë ça ku di unë. Bluzën e hoqa unë o burr, ça pantallona thuati? Bluzën që lidhi ato o burr, e pash të shtrirë me gjak në tokë. Një bluzë bardhë ishte aty? E lidha për bluzë o burr. Se dias vetë si të mbajmë qëndrim me një fjalë, se nuk është problemi aty, se ta kisha parë skenën komplet, do thosha e gjysëm llafi. Po unë s'pash që fare. Megjithatë jam i detyruar të përgjigjem majsa kam dieni. Ça të them o Lali? Nuk e di ça të them fare. Jam trok fare. E kupton ti? Hoqa bluzën. Për ta lidh, bilesa ty janë ballafaqu o burr. Nuk e dija debatet që kishin. Nuk tërgonte, po nuk flasë thoshte. Si duke donë të aman të ushtar, Floris Fernon të ma, ishte ushtarë atit. Bëllë ma suri dhe i kishe cedër. E gjithë kjo ka qenë? Kjo ka qenë. Po mirë, shka punë sot, e ti një pse nga pra? Nuk e di, nana, a kanë qenë pim, se qësh, nuk e di. Qa pime. Nuk e di. A i ka dashë sa vrasit, thasun të që një Itali, erdi Shqipri, punë fare e vrau. Planin nja banë. Ja banë. Po, se qësh është puna, a i e di, se kërë të zraktari. A i e di se si është. A i e di. Edhe i janë vetë. Ne. Ne tjere nuk din gjanë. A i e di. Po që janë që gjanë që ta vishë. Do ka vra një jetë Sokoli edhe nuk të regon? Kishe frisë mos të regon dhe Flori? A të se di unë. Kjo janë që i gjanë këtu? E di ti zonë? Jo, unë se di se po ta di unë i vetë denoncoj atje. Nuk e shpip dhëtë. Kjo janë që i gjanë. A i. Ose ka vra njëri edhe e ka pa Flori. Ka pas frikë nga Flori. Po që nuk bërë e vrasit të dy, ku e di unë? Të dy, po të kishin batu dy vrasje, vishin e mërë që Flori. Ja njiste Flori të i vrasjen, po të kishe pa Flori. A të punë nuk e di ashti? Po nana i ka leku. Iku si njeri e vrau, mirë. Tërshim shteti, apo drejtësia, ku ashtë? Këto pëthojnë që neve përbajnë reformë drejtësi. Po këto përheq kanë njërët për legan të këqit. Se s'ka mësit ti vreti mace, ose i qenë. I zëk. Edhe dërnuar 3 vjetë në burë. A me liqë. Si ti gjerë të kriminella të i prapë? Qyshu vras ka robi. Edhe dalgë në burë këtit pajtë keqë pare. Kua shteti këtu, kua spaku këtu, kua gjukata këtu, kua prokurori këtu. Unë këte nuk di se si ta shpjeguaj. Gjukata Elbasanit sa e dënoj? E dënoj 18 vjetë burë, e va televizorin, ta është qërë fillim. Që unë, nuk, kur pjesa pare e gjyqit u ba, edhe kje një gjukatëse, harova emën, po janë të shkrujt në gjithë atje, ajo nuk pranoj gjukim të shkurtum. Edhe unë isha në avokat shteti. Avokat i shtetit kishte frikë vinte. Se kishte frikë te, se kolle... Dhe unë thosë bëna gjyqin e filanit, ku dhe më përmeni emër anë në Tirana. Kriminella si puna këtyre. Edhe Nela vetëm, ke nevojë për avokat, nuk kam nevojë për avokatin e kam 10 ashtu. S'kam se du avokat. Unë po vjetë ashtu, kjo është e vërteta. Ime, ti e vrave. Si u falkan gjithë të vite burgu. Nuk kjo po më që ditë. Në asë një vend botës nuk bërë se që a banë. Na 18, këtë ka njërë 8 vjetë për jërë. Këto dy tjerët, na 6, kanë dalë. Në burgu. Dolën dy vjetë burgu bënë. Kurse, Adriana Hajdari, në 18, 5. Në 5 vjetë e 4 mujë që nërën me pahekurave. I e një Itali, kjo ka dash ma brasi qunit mu. Kush? Kjo Koli, ka put njerës. Sokoli. Sokoli! Bandri Qazimit. Edhe e marrin Flori, thot, ajde Flori, do hajmë dark me i ven. Flori ishe me gru, me fmi. Ku, thot? Fina në ven, thot, me i pyll, thot, ash një klub, thot. Një Itali. Po. Te më ka tha nusja ime, po, deshe mere në telefon ti dhe fal vet, anin bushty mu për të rejta. Ikën Flori, vjen në kjo ishe i qonë, tjerë të rishin e pritshin, se Flori u zume këtë kolin, së kolin. Përse? Nuk e dina, na ja, se nuk e njën të ma, u rritu, babur. Do në të ta komandon të maj. Ky pësaj,
Po i të hyni me i pyll edhe i thot shoqes, më ja dile, thot, më së mdel, thot, interneti ma, thot, ktheure budalla se do të vrasin, thot, çdo t'ja ne, thot. I ta kape e Flori këtë, e hudhi kështu, e nxori në makina, e në vjen shpi i ke gruja, tuk, tuk, tuk. Para 4 vjetëve pasaj, erdi quni këtu, kësë koli, me 4 quna, e kështë marrë qunin, edhe donë të ta vriste. Pra? Po, mas 4 vjetëve këtu që erdi. Flori vjen shpi, kështë pi qik, si quna të ri. Oj ma thot, ta dish mirë ma bani, me gishta, ishe dhe ky. Ja, po ke në dishmitar, pa pa. Unë nuk para në të rojës, unë zdoja asin dhe... A i mu më hapesh. Mami tha, mu do mbra si Sokoli tha. Pse mi nane tha, ti thu e ke vla. Ta dish mirë dhe po vdisha tha, ma bani me gisht. Mu do mbra si Sokoli tha. Ishe me tre shok tha, bilet unë e kuptova tha. Kishe në gjerë në ky armën, se nuk të rej nana. Në gjoj Lali kishe të thanë, se Lali i thoshe këti të Sokolit. Këto, tha, unë i uthë në tokë, tha, po tjetë për të mbra mu, tha. Kurse ti, tha, na mere, tha, edhe mbrita, kam kënajsi të mbra, se shti se e vla im, tha. Ike, ike, tha. Ike, tha, në qumit. Quni, mas prap, tre vjetë dhe tjera, kë nuk fliste me këte, erdi kë me të gjithë qunat, e ishe në quni matë në shpi, pushmet. Edhe vinë to, këtë tha, nanë mjef, unë po shikoj e jërë kësho. Oh, Koli, tha, që në kapa në qafë, që i ke dopsu me nane, thësh. E, tha, halë, tha, ky. Edhe vojtë në dollu mrapa bachës, mua beci quna, së që. Tha, që pas ke falë me këtë ti me nane të sklisje. E, ja, tha, fola, tha, ky. Mua habita. Prapa një kur atë nate që e morën të, tha, ky, ore, indri, tha, këtu, këtu, tha. Quni, tha, mos në bajnë e gjatë, tha, to, tha. Unë i lutemi, gjukatës, ambasadës, do marrë, do t'a kërkoj nana, deri në fund, unë do të kthej gjyqi prap i apelit. Se pregorori, gjukatës i ka marrë lek nga Qazim Sedini, se Qazim Sedini nuk e donë dhe a i ka ba presion burg, gotës Qazimit. Që po ban baba jotë, do t'a baj këshu, do t'a baj këshu, do t'a vrasë në gjithë nga burgu. Nga e ditë. Njerëzit, njerëzit. Pa nuk e di vetë. Ja, vetë nuk e di s'kam gjugja, po njerëzit. Lutëm shumë, qeveris, Edi Ramos, mos e mbroj se dhe quni im, ka ndan gjakurat e Edi Ramon, 4 qunat e mi, unë gruplak me shkop, kam i kam votu për Edi Ramon, e vërrezët, ku të mund, të lutëm Edi Ramos, ma të maj drejsin, të kthej prap, sepse po m'kar me quni m'bojmë kalan dy jetim. Ku që ti marrë ato jetimet e quni tem? Ku që ti ushqej ata? Du them te që i Flori im, media ta ngjoj, edhe gjukata e Durësit e gjukata e Elbasanit, Flori im nuk ka vdek njëri. Flori im i ka dash shokët, i ka marrë. Nuk ka vra njëri, anë zanë ka pas debatër të e pranojë dhe unë, edhe ka plagos, ama që të vdej si njëri, si këto kriminellat i kanë putë quni dhitë thika. Dhitë thika të nante, ajo e ndre erdhe i tha që kujtoj se erdi vlaj, gjallë që e ka kytha, e ne prapë pja fusin thikën qonit prapë, hej zoti papësha, e papësha kolin të vrafshin tjerët, jo qunat e minju të vrasin, tjerët të të vrasin, ato që pa larët, ato gjithë që ka hasmëri, ganë hajdare dhe kol dhe traktarin. Gani, e zot, i lanë qa zotin kolit, më ka pru policin qazin që i dini këtu me nane, më mdi qune, unë qaj atë qunin, më vishi policat të shpi, do që të mërshin qunin tjetër të atë më që mrejna. Ku nuk e di, nuk e di se kishin frik, më si vrej, po qunin nuk gataron qunat e mi, qunat e mi nuk gataron, më vinte policia nanës tu, më dytë natës, më dëmë natës, tre herë me nane, unë qaj e laja policia, tu kontrolon dhe shpi me të keqe nane. Dërse të qërë donire tu, mbrat qunin, për qërë vini shpitët, qërë kërkonire, qërë kërkonire. Për se po vje policia, mura policin, ikëm e brapani, vishim e makina private me nane këtu, vishim e hypo në muri, më që ka hek në nga jote. Ka hypo në muri pas u praflore? Po, vishim shpi, policia me nane këtu që qonë të qazim se i dini, se kishe frikë, se mos e vriqin, nuk e vrasun qazim se i dini.
Deri në fund. Do ta kërkoj në ambasadë drejtësisë, ministrit drejtësisë. Gjithë Edi Ramos i kërkoj lutje falje për gjatë gjatë. Nuk e di. Duhet më marrë punë. Më kthej gjykatë. Me vendim numër 175, datë 16/3/2022, të gjykatës së rrethit gjyqësor Elbasan, është vendosur deklarimin fajtor të pandehurit Sokol Sanxhaktari për kryerjen e veprës penale të vrasjes me dashje kryer në bashkëpunim, të parashikuar nga neni 76 dhe 25 i kodit penal dhe në bazë të këtij neni dënimin e tij me 18 vjet burgim. Në aplikim të nenit 406 të kodit të procedurës penale, uljen e dënimit me 1/3 dhe dënimin e të pandehurit Sokol Sanxhaktari, përfundimisht me 12 vite burgim. Në zbatim të nenit 65A, periudha e sigurisë, gërmat A dhe B, i kodit penal, të vendoset periudha e sigurisë për të pandehurin Sokol Sanxhaktari, duke mos u zbatuar neni 64 i kodit penal, deri në kohë zgjatjen e plot të dënimit penal. Vuajtja e dënimit fillon që nga data e arrestimit të tij, datë 30 korrik 2020, dhe do të kryhet në një burg të sigurisë së lartë. Deklarimin fajtor të pandehurit Adriano Hajdari për kryerjen e veprës penale të vrasjes me dashje e kryer në bashkëpunim, të parashikuar nga neni 76 dhe 25 i kodit penal dhe në bazë të këtij neni dënimin e tij me 18 vjet burgim. Në aplikim të nenit 406 të kodit të procedurës penale, uljen e dënimit me 1/3 dhe dënimin e tij përfundimisht me 12 vite burgim. Në zbatim të nenit 65A, periudha e sigurisë, gërmat A dhe B i kodit penal, të vendoset periudha e sigurisë për të pandehurin Adriano Hajdari, duke mos u zbatuar neni 64 i kodit penal, deri në kohë zgjatjen e plot të dënimit penal. Vuajtja e dënimit fillon që nga data e arrestimit të tij, datë 30 korrik 2020, dhe do të kryhet në një burg të sigurisë së lartë. Kundër vendimit të gjykatës së shkallës së parë, ka ushtruar apel prokuroria pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Elbasan, më datë 24 mars 2022. Në apelin e ushtruar, parashtrohet se në rastin konkret, rezulton të jenë të pranishme rrethana të rënduese të parashikuara nga neni 50C, 50Q dhe 50G të kodit penal, dhe se vepra penale është kryer me egërsi dhe mizori shtazore dhe në bashkëpunim nga i pandehuri Sokol Sanxhaktari dhe Adriano Hajdari. Prokuroria ka sjell në vëmendje se veprat penale të parashikuara nga neni 300, 301 dhe 305B të kodit penal janë kryer në kontekstin e një ngjarje të rëndë. Në përfundimin e apelit, është kërkuar caktimi i dënimit 20 vjet burgim për të pandehurin Sokol Sanxhaktari dhe Adriano Hajdari, duke zbatuar nenin 65A të kodit penal. Gjykata mban parasysh një element të rëndësishëm, të cilin gjykata e shkallës së parë nuk e ka vlerësuar dhe nuk e ka arsyetuar. Është e qartë te çdo dyshimi të arsyeshëm se secili prej të pandehurve ka qenë i dehur në momentin e kryerjes së veprës penale. Në këtë rast, provohet se konsumimi i alkoolit prej të pandehurve ka nisur para se të takohen me viktimën, rreth orës 15 të datës 29 korrik 2020 dhe ka zgjatur deri në orët e para të mëngjesit, konkretisht deri në orën 4 të datës 30 korrik 2020, dhe se në këtë mënyrë, gjykata vlerëson se dehja ka qenë rastësore dhe jo e qëllimt, apo si një mjet që do të lehtësonte kryerjen e veprës penale, apo do të manipulonte vlerësimin e mëvonshëm të ndërgjegjes së të pandehurve në momentin gjyqësor të përcaktimit të fajësisë. Kur dehja është kaktuar në rrethana të rastit dhe ka sjell uljen e ekuilibrit, kjo rrethan bëhet parasysh për zbutjen e dënimit ndaj tij. Gjykata vlerëson se në rastin konkret, konsumimi i alkoolit i nisur rreth orës 15 të datës 29 korrik 2020 dhe që ka zgjatur deri në orën 4 të datës 30 korrik 2020, ndjeshëm ka ulur ekuilibrin mendor të secilit prej të pandehurve. Në këtë gjendje që ata kanë qenë, është e pamundur të kenë perceptuar fajin dhe rëndësinë e veprimeve të tyre dhe pasojave që ato sjellin një lloj, sikurse ligjvënësi ka vlerësuar të ndëshkohen të pandehurit që këto veprime kriminale i kryejnë pa asnjë turbullim psikik apo mendor të tillë. Për rjedhoi, është pikërisht kjo arsyeja sepse ligjvënësi në paragrafin e 2 të nenit 18 të kodit penal ka parashikuar relativizimin e rrezikshmërisë shoqërore të autorit dhe të faktit penal e lidhur drejt për drejtë në proporcionalitet me shkallën e realizimit të fajësisë dhe të perceptimit të fajit penal. Në këto kushte, gjykata vlerëson se kjo gjendje mendore dhe kjo shkallë relativizuar e realizimit të fajësisë
për shkak të uljes e ekuilibrit mendor, si efekti konsumimit të alkoolit, duhet të mbahet parasysh detyrimisht në uljen e dënimit për secilin prej të pandehurve. Në këtë mënyrë, gjykata vlerëson se ndaj të pandehurit Sokol Sanxhaktari, duhet të caktohet masa e dënimit 15 vjet burgim dhe se mbi këtë dënim duhet të aplikohet në eni 406 i kodit të procedurës penale. Nga ana tjetër, gjykata vlerëson se nuk mundet të jepet i njëjti dënim për ekzekutorin e drejtë për drejtë dhe për ndihmësin dhe nxitësin e kryerjes së veprës penale, dhe se për këtë të fundit, dënimi teorikisht dhe praktikisht duhet të jetë më i vogël. Në këtë logjikë ligjore dhe faktike, gjykata vlerëson se dënimi penal ndaj të pandehurit Adrian Hajdari duhet të caktohet 12 vjet burgim, dhe se mbi këtë dënim duhet të zbatohet në eni 406 i kodit të procedurës penale. Gjykata e apelit Durrës vendosi lënje në fuqi të vendimit numër 175 datë 16 mars 2022 të gjykatës së rrethit gjyqësor Elbasan për sa i përket kualifikimit juridik të faktit penal dhe deklarimit fajtor të të pandehurit Sokol Sanxhaktari dhe Adriano Hajdari me ndryshimin për sa i përket masës së dënimit si vijon. Bazuar në nenin 18.47 dhe 76.25 të kodit penal, dënimin e të pandehurit Sokol Sanxhaktari me 15 vjet burgim. Në bazë të nenit 406 të kodit të procedurës penale, dënimi ulet me 1/3, duke mbetur përfundimisht 10 vjet burgim. Vuajtja e dënimit do të kryhet në një institucion të ekzekutimit të vendimeve penale të sigurisë së zakonshme, bazuar në nenin 18.47 dhe 76.25 të kodit penal, dënimin e të pandehurit Adriano Hajdari me 12 vjet burgim. Në bazë të nenit 406 të kodit të procedurës penale, dënimi ulet me 1/3, duke mbetur përfundimisht 8 vjet burgim. Vuajtja e dënimit do të kryhet në një institucion të ekzekutimit të vendimeve penale të sigurisë së zakonshme.